If I want to be a little bit cynical, every time when Serbia plays with Russia, it lose. This time of this football game, they lose 4-2. Nëse dua të jem pak cinik, sa herë që Serbia luan me Rusinë, humbet. Këtë herë në këtë ndeshje futbolli humbën 4-0 dhe kjo është e thjesht. Nga ana tjetër, zoti Daçiç është si zoti Vulin, personazh shumë i njohur pro-rus në Serbi dhe pjesë e këtij rrjeti të inteligjencës toksike serbe. Të gjithë e dim këtë dhe për shkak të kësaj nuk jam i befasuar. Zoti Daçiç po e bën këtë jo si pjesë e një politike të plot serbe, por si dikush roli të cilit është të ketë raporte të mira me Rusinë për të mbuluar faktin se Serbia po prodhon municione për Ukrainën. Serbian politics, but as someone whose role is to be in a good relations with Russia to cover up the fact that Serbia is producing ammunition for Ukraine.